Po të këtë pyjtë, shka me ndonë të javë, a i rëndë se shumë është, a i për kurti a ish presidenti Thaçi? Shiko, ish presidenti Thaçi në politikën e jashtme, edhe Ibrahim Rugova janë të pazëvendësueshëm. Në aspektin patriotik, dhe në aspektin e politikës të jashtme, ne hashim Thaç vlen sanimi Albin Kurta. Në aspektin e politikës mbranshme, hashim Thaçi bashkë me shokët e vetë, çka i kanë bënë këtij veni, është rezultat Albin Kurti. Më thonë, Zoti i madh i ka dënu ata edhe neve me Albin Kurtin. Dënim më të madh Zoti s'kish ditë me dhon këtij veni. Kështu që kjo është çorba, cilën e ka gatu Hashim Thaçi me lloj-lloj debile, me lloj-lloj njeriu pa kurfar kredo të njerëut, edhe sot kemi ardhur në durt e axhamive, në durt e njerëzve të cilët për herë të parë konto numër kanë hap kur janë bërë deputet. Vetë shiko çfarë niveli deputetëve këtu. 80% të tyne kanë hap vendin e parë të punës se kanë politikë si deputet. Pastaj ke pas, u bë edhe madhe sot e ka pas edhe protestë që përparim Rama, kryetari i Prishtinës. Po. I ka dhënë ka 50 euro për këta që kanë me marrë 100 me bajt. Po. Por çka mendon ti që 10 euro japën për një fushë, një e 50 euro për dikon që ka me bajt 100? Tani unë jam 1000% me përparim Ramën. Kur ban të thmi, duhet me mot, a mund me majt, as mund me majt. Apo kupton? Kështu që një popull që knoqët i vje lezet me ashkel bishtin mocës e me vro qanin rrugë, për që ta ne jemi harbut, kjo është arsyeja pse jeni, na jemi nga branda barbarë. Se këta qetë në dy kom, e kanë hopë debatin për qanë katër kom. Ai që ka kujdes për qenin, për mocën, për natyren, për ujin, për lumin, ai e donë edhe fëmijun. Kështu që fëmijët e mi nuk e nërën këtë bot me telegram. Unë i këmë bo. Unë jam përgjegjës për fëmijët e mi. Por, shteti është përgjegjës për qenë të rrugve. Ma ka thonë një diplomat në ndërkombëtar. Ndash me ditë që një shtetë sa është kërka. Veç shiko, a shë qenë për rrugë. Ke po ti qenë në herë në përrrug në Ljubljan, a në Zagreb, e më shkojmë në Vjena, dikon, ato ishe, veç në Shqipni, edhe të na. Kështu që për parim Roma nuk i ka me të këtyne, do me thonë njerëzve që e kanë hopë këtë debat totalisht palidhje.